Në qendrën kombëtare të librit dhe leximit u shpalosën botimet e vitit 2022-2023 nga Akademia e Shkencave dhe Arteve të Kosovës. Pjesë e aktivitetit ishin akademik si Mehmet Kraja, Justina Shiroka Pula dhe Sabri Hamiti, të cilët prezentuan botimet e reja. Katedrale botuese në Akademinë e Shkencave dhe Arteve të Kosovës është një nga shtyllat themelore të punës saj. Kemi një katedrale botuese që përfshin kryesisht pushën e shkencave filologjike, shkencave shoqërore dhe shkencave gjuhore. Këto janë pikat themelore të punës tonë si botuese. Kemi edhe disa botime nga pusha e arteve, ato janë kryesisht monografik, kataloge të ndryshëm, dhe kemi filluar edhe me serinë botimeve shkencore edhe nga kjo pushë. Tet botimet e reja në seksionin e gjuhës dhe letërsisë i prezantoi akademiku Sabri Hamiti, i cili është edhe autori i njërit prej tyre, librit Stilografia. Librat të tjerë në këtë seksion përfshin kryevepra e fishtës nga kujtim Shala, Shqipja Standarte Sot dhe vepra 6 nga Selma Riza. Sot kam derin para qes 8 vëllime që i ka botuar seksionin për dhja të këndit. Njeni është soj i vëllimeve autoriale, që jenë 4, dhe tjetëri është i librave me shumë autor që jenë përëlluar nga konferencat shkencore në dërkontare ose konferencat për letërsin Shqipe të shekullit 20. Pjesë e botimeve të reja në seksionin e shkencave shoqërore janë libra si Ekonomia në hije, Trajtim teorik dhe empirik, Kosova në fushën e diplomacisë në Francë dhe Gjenocidi i Serbisë në Kosovë. Periudha 2002-2008 është periudha më e fryqme sa u përket botimeve në tërë historinë e Akademisë së Shkencave dhe Arteve të Kosovës, si sa i përket sasisë, ashtu edhe sa i përket cilësisë dhe orientimit, ndërsa botimet e reja përcjellin një frymë dhe metodologji më moderne.